Pak kohë më parë, balerini dhe ish fituesi Big Brother VIP Ilir Shaqiri tregoi se kishte kërkuar të ishte pjesë e jurisë në Dancing with the Stars. Mirë po kjo kërkesë ju refuzua e më pas kur stafi programit e kërkoi ishte shumë vonë, pasi ai kishte pranuar ftesën për të qenë kryetar jurie në Dance Albania. Megjithëse kjo u komentua si një hakmarrje nga një pjesë e publikut. Nga ana tjetër, edhe Beatrix Ramosa ishte përfolur për raporte jo të mira me Top Media, që pas përfundimit të Big Brother VIP. Tashmë ajo duke se është një përkrase e Ilirit dhe programit Dance Albania. Beatrix bëri një postim mbështetës ndaj Ilirit ku etiketoi si mbretin shqiptar të kërcimit, teksa kishte ndarë një moment nga kërcimi në shtëpinë e Big Brother VIP. Iliri e ripostoi këtë Insta story të këngëtares duke përdorur një emoji tek i jepte notën 10.